Sepse je djeli i shtëpis edhe në ditët e këto tatime. Na ngro zemrat edhe neve, sepse kur hap dyrët e shtëpis, na pre, e ndjem brotësin e ati përqafimi, dashurin që kej për neve. Êshtë asë që arqës sinqert dhe pa kushte pikër është ashtu si nëna për fëmijën e vetë. Shpreson që e krenar me neve, mu ashtu si që jemi ne për ty. Si falenderohemi Zotit që na bekoj me pranin tënde. Meru er atyre luleve dhe dojmë kuptosh aromen tënde, sepse ashtu je ti, parfum lulesh e jona. Merë një copë ëmbëlsir, shioje dhe dojmë kuptosh sa e ëmbël e shikimi, shpirti e busqeshja jote. E këtë letër përqafoje fort, sepse për mes kësaj po hapim të gjithë krak e përqafojmë. Shpresoj që tjetërën ditindja të presim se bashku e këtë vet nga lartë të olloj me shumal e dashurin. Të dua me gjithë shpirt, një pika e fort e jona. Edhe ata që nuk janë në mesin tonë, të urojnë dhe kanë lutje të mira për pleqerin tënde. Të duam shumë e faleminderit që çdo fest tonën një kujdesur gjithmonë. Çdo gëzim tonin që je bashkëngjitur me prej të mira. Edhe kur nuk ke ardhur duar thatë, je halla me e dashur dhe me plot kuptimin e fjales. Të urojmë ditë lindje me pensionimin e pak shëndet të plot. Tash kemi kohë të mjaftueshme për të shpërndar dashurin tonë si çdo herë e gjithmonë. I kujtojmë gjithmonë me dashurin më të madhe e me shumë madhë ushqime tona të preferuara që ke përgatitur me dashuri për ne, s'ke prituar asnjëherë. Të paqe me shëndet e praneve gjithmonë. Dhe mos harro që gjithmonë të kemi në zemër edhe pse me trup jemi larg teje. Të duam pa fond, Veriana, Valmiria dhe Argjenti. Urime i kështë. Që nuk e qef me ta festu.